Gjykata e Korçës caktoi masën e sigurisë arrest në burg për 29-vjeçarin Ervis Rapo, kryeplakun e fshatit Rehov të Korçës, i cili u arrestua pak ditë më parë se kishte kryer marrëdhënie seksuale me një 23-vjeçare nga i njëjti fshat. E njëjta masë sigurie u kërkua edhe nga prokurori i këtij qarku. Sipas organit të akuzës, Iriu akuzohet për veprën penale të kryerjes së marrëdhënieve seksuale me vajzën, që kishte probleme të shëndetit mendor. Seanca gjyqësore u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të natyrës së çështjes. Në përfundim të saj, trupa gjykuese vendosi që 29-vjeçari Rapo të hetohet me mas arrest në burg. Mësohet se përpara gjykatës Iriu nuk ka pranuar akuzat, ndërsa prokuroria ka paraqitur prova dhe fakte të cilat implikojnë Rapo në këtë ngjarje. Nga hetimet e drejtanishme të prokurorisë, ekspertizës mjekoligjore, dëshmive, por edhe rrethanave të tjera, akuza e ngritur ndaj Rapos, sipas prokurorisë, rezulton e provuar.